Nejemi shumë të vetëdijshëm që fal jush personalisht ne kemi pasur një mbështetje edhe më të madhe se çdo ta kishim normalisht pas tërmetit katastrofik të pak viteve më parë. Ashtu si kundër jemi shumë të vetëdijshëm që edhe në këtë situatë kaq vështirë për të gjithë, jo vetëm për ne, përsëri falqasjes së Komisionit ndaj Ballkanit Perëndimor dhe falqasjes tuaj personalisht, përsëri ne nuk jemi vetëm. Kështu që unë dua ta falenderoj shumë presidenten për këtë ndales në Tiranë. Kemi qësë bashku për të parë punimet e kurudhës së re, më në fund, në këtë rast, jo për shkak të burokracisë së Komisionit, por për shkak një burokracie tjetër asaj të Bankës Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim. Projekti ka nisur shumë më vonë se sa parashikimi, por jemi në kushte kur mund themi se në pranverën e vitit 2024 do të kemi aksin e kurudhor Tiran-Durrës dhe Tiran-Durrës-Rinas-Durrës-Tiran. Nga ana tjetër, sigurisht që takimi i sotëm ka një vlerë të veçantë për shkak se presidentja na ka informuar për gjithë situatën financiare në kushtet e një lufte që bombat edhe plagët i ka në Ukrainë, por pasojat e cilës ndjehen në të gjithë Evropën, përfshirë edhe ne këtu në Shqipëri, në çmimet stratosferike të tregut të energjisë dhe në inflacionin që ka prekur të gjithë përbreshtim. Unë informova presidenten për qasjen tonë, për vendosmërinë tonë që ne të vazhdojmë të mbështesim me të gjitha mënyrat familjet dhe biznesin e vogël për të mos e prekur çmimin energjisë elektrike, gjë që do të thotë një peshë e konsiderueshme për buxhetin e shtetit, por sipas nesh një peshë sidoqoftë e arsyeshme. Dhe nga ana tjetër kemi folur pak, po do të takohemi përsëri më vonë, edhe për një ngjarje të jashtëzakonshme për Shqipërinë e para në histori në 6 dhjetor, kur në Tiranë do të kemi samitin e Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor dhe të gjithë liderët Evropian dhe të Ballkanit Perëndimor do të vinë në Tiranë për këtë samit.